Arsyeja vetme duhet ta sqaroj pse unë jam pjesë e këtij komisioni sot ka të bëjë vetëm me transparencën. Për cilët aksioner është bërë ky vlerësim nga Banka e Shqipërisë. Edhe një pjesa dërmuese e pyetjeve që kam, po e them edhe një herë, mund të gjenden lehtësisht në shkresën që 7 deputet kuvendit kanë depozituar para pak më shumë se 2 javësh në Bankën e Shqipërisë. Cilët janë aksionerët me pjesëmarrje influencuese sipas përcaktimeve të nenit 4.8. 3. A janë dorëzuar të dhënat profesionale dhe tregtare të 7 viteve të fundit për çdo person që zotron pjesëmarrje influencuese. 4. Cilat janë kualifikimet dhe përvoja e aksionerëve me pjesëmarrje influencuese të përshtatshme për realizimin e planit biznesit të kësaj banke digjitale. Po heqim emrin. Treshi është, a janë dorëzuar të dhënat profesionale, pra pranjush, dhe tregtare të 7 viteve të fundit për çdo person që zotron pjesëmarrje influencuese. Dhe kjo është një pyetje që në gjykimin tim ka një vlerë të jashtëzakonshme.